Më shumë detaje se çfarë ndodh pas kësaj me Ervin Saljani na jep në këto momente në komunikim të drejtë për drejtë gazetaria Glidona Daci. Glidona, të përshëndes. Si vjen betejë ligjore e Saljanit pas dërgimit të tij në burgun e Fierit? Përshëndetje Njola, në fakt mbrojtja e deputetit Ervin Saljani ka nisur betejën ligjore që gjatë ditës së djeshme, edhe pse fokusi në fakt ishte tek vetëdorëzimi i Saljanit në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës dhe më pas dërgimi i tij në ambientet e burgut të Fierit. Në fakt avokatët e tij kanë dorëzuar gjatë ditës së djeshme në kërkesë në gjykatën penale të Tiranës, ku kanë kërkuar pezullimin e ekzekutimit të vendimit sa i takon dënimit me një vit burg të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani. Argumentat kryesorë të rënditura nga mbrojtja e deputetit Saljani kanë të bëjnë me faktin që ai është deputeti i Këvendit të Republikës së Shqipërisë, një herazinë kryetar grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe ekzekutimi menjëhershëm i këtij vendimi, theksojnë avokatët në kërkesën. Në sjell mbarimin e mandatit të tij të deputetit në kuptim të 7971.2d. Ato që ne kemi thënë që vendimi i gjykatës është i formës së prerë dhe automatikisht sjell përfundimin e mandatit dhe po ashtu për shkak të ligjit numër 138/2015 për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen e mbrohen ose ushtrojnë funksione publike, ekzekutimi menjëhershëm i këtij vendimi pengon kandidimin e tij në zgjedhjet parlamentare që do të mbahen në periudhën prill-maj 2025, ku zoti Saljani është aktuar drejtues politik për Partinë Demokratike për qarkun e Elbasanit. Dhe në këtë kuptim është e qartë se ekzekutimi me njëherëshëm i vendimit penal sjell pasojë shumë të rënda për të dënuarin, i cili përveç kufizimit të lirisë sjell dhe ndërprerjen e menjëhershme të karrierës së tij politike dhe vijimin e kësaj karriere pas kryerjes së dënimit. Duke qenë se zoti Saljani përpos dënimit me një vit burgim në bazë të ligjit të dekriminalizimit nuk mund të ushtrojë funksione publike për 5 vitet e ardhshme, çka pas sjell në fakt nëse gjykata e lartë do të lërë në fuqi po të njëjtin vendim të cilin e dha apeli 2 ditë më parë, zoti Saljani as në zgjedhjet parlamentare të 2029-s mund të mos jetë pjesë e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë. Nisur nga të gjitha këto argumenta, avokatët e Saljanit janë drejtuar gjykatës penale të kryeqytetit që ditën e djeshme, edhe pse është bërë pra ekzekutimi i këtij vendimi, gjykata do duhet të dalë me një vendim, pra do duhet të shqyrtoj kërkesën e bërë nga ana avokatëve të zotit Saljani, nëse do ta pranojë ose jo, dhe në rast se pranohet ekzekutimi i vendimit do të kërkohet që zoti Saljani të lirohet, por në rast se gjykata do ta lërë në fuqi, le të themi këtë vendim, atëherë zoti Saljani do duhet të qëndrojë në qeli. Por pos kërkesës për pezullimin e ekzekutimit të vendimit deri në periudhën e zgjedhjeve të mëpasshme, gjë do të jenë edhe një tjetër rekurs se cilin pritet të bëjnë avokatët e zotit Saljani, sepse rekursi dorëzohet nga e nesërme e shpallës së vendimit, pra nis nga data 27 shtator, kanë 45 ditë fat avokatët e zotit Saljani për të bërë rekursin në gjykatën e lartë, çka do të thotë që ata do duhet sipari të presin zbardhjen e vendimit të arsyetuar të gjykatës së apelit, e cila la në fuqi vendimin e shkallës parë dhe zoti Saljani u dënua me një vit burgim dhe më pas do të drejtohen gjykatës së lartë nëpërmjet rekursit, aty ku do të japin shkaqet dhe argumentat ligjore se përse Ervin Saljani nuk duhet të qëndrojë apo nuk duhet të dënohet, sepse sipas argumentit më kryesor të përdorur nga ana e mbrojtjes së zotit Saljani, ai nuk ka depozituar kallëzim me shkrim në organet kompetente, as në polici dhe as në prokurori, dhe për këtë arsye nuk qëndron vepra penale e kallëzimit të rrem, dhe për këtë arsye nuk mund të dënohet dhe të shpallet fajtor. Gjithsesi, të gjitha këto argumenta do të shihen si do të shkojnë më pas gjatë zhvillimit të betejave gjyqësore të zotit Saljani. Por me sa duket, betejë ka nisur që ditën e djeshme, edhe pse të gjitha mediat dhe vëmendja e opinionit publik ishte fokusuar tek lëvizjet që do të bënte Partia Demokratike nëse do të merrte masat rrestike, siç ishte ajo që u përfol në momentet e para se do të ngujoheshin nëse linë e Partisë Demokratike deputetët e opozitës, dhe po ashtu nga ana tjetër edhe mënyra se si do të veprontë zoti Saljani, nëse do të bashkohej ngujimit të kolegëve të tij apo do të dorëzojë, por ka qenë ky i fundit i cili vendosi që të dorëzojë pranë organeve ligjzbatuese në mënyrë që të niste, le të themi, shtyrjen e dënimit, ndërkohë që nga ana tjetër sipas ligjit 79/2020 për ekzekutimin e vendimeve penale, zoti Saljani kishte të paktën disa ditë afat për t'u dorëzuar dhe mund ta kishte shtyr pra dorëzimin vullnetar dhe mund ta kishte shtyr edhe me disa ditë, por duke qenë se sipas ligjit për trajtimin e personave të dënuar dhe të paraburgosur, vuajtja e dënimit fillon në momentin që personi dorëzohet në ambientet e burgut, zoti Saljani kërkonte që të kishte edhe të afrohente edhe më tepër kohën për të shlyer dënimin, pasi do duhet sipari të shlyhet 3/4 të dënimit në mënyrë që të përfitoj të drejtën për të kërkuar lirim të parakoshëm me kusht, por kjo nuk e pengon nëse në farë mënyrë nuk e shpëton nga ligji i dekriminalizimit në rast se gjykata e lartë nuk merr një vendim të ndryshëm nga ai i cili vendosi gjykata e apelit. Po Anjola.
Lidona, ndërkohë ka informacione se çfarë përmban padia që demokratët apo në rastin konkret Saljani do të depozitojnë në SPAK ndaj Fatmir Xhafajt? Paktën sipas asaj që janë bërë publike, sepse ende nuk dihet, sepse padia do të në prokurorinë e posaçme kundër korrupcionit dhe krimit të organizuar nuk vjen dorazi, pra nuk mund të dorëzohet dorazi nga ana e përfaqësuesve të opozitës, por do të dorëzohet nëpërmjet postës. Zoti Saljani ka pretenduar që duke qenë se Geron Xhafaj, vllai i ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, është dënuar për trafik ndërkombëtar droge nga ana e autoriteteve italiane, ai është subjekt i ligjit antimafia, çka do thotë që do duhet që prokuroria e posaçme kundër korrupcionit dhe krimit të organizuar të regjistrojë një procedim penal dhe të hetojë pasuritë e Fatmir Xhafaj, dhe po ashtu nga ana tjetër, ata kanë kallëzuar për shpërdorim të tyre dhe një sër funksionarë të tjerë socialist. Kryesisht lidhet me ligjin antimafia, i cili është ligji që bën të mundur hetimin dhe verifikimin e pasurive dhe të gjithë familjarve të cilët kanë personat të cilët janë dënuar për çështje të trafikut të drogës apo për vepra të rënda penale në mënyrë për të parë pasuritë e tyre janë kryuar me burime të lishme apo me burime të jashtëlishme, dhe për këtë arsye ata theksojnë që zoti Xhafaj është subjekt i ligjit antimafia dhe do duhet të hetohet nga ana e prokurorisë së posaçme kundër korrupcionit dhe krimit të organizuar. Nuk dihet ende, në fakt nuk ka një konfirmim nga Partia Demokratike nëse ka dorëzuar apo jo nëpërmjet postës kallëzimin penal në drejtim të Fatmir Xhafaj dhe zyrtarëve të tjerë socialistë. Ata pretendojnë se kanë konsumuar elemente veprës penale edhe të shpërdorimit të detyrës, por do të mbetet për të konfirmuar në ditët në vijim nga ana e Partisë Demokratike. Edhe nëse ata do ta dorëzojnë kallëzimin me postë në dyert e prokurorisë së posaçme, do të jetë SPAK-u i cili ka një afat 15 ditor për verifikimin e kallëzimit, nëse ekzistojnë kushtet dhe kriteret ligjore për të regjistruar një procedim penal, dhe nëse ka dyshime se kemi të bëjmë me elemente veprave të ndryshme penale të cilat janë subjekt i prokurorisë së posaçme, SPAK-u regjistron një procedim penal me një numër të caktuar me vepra penale për të cilat ka dyshime, por pa emrin nominal. Pra edhe pse Fatmir Xhafaj kallëzohet nga Partia Demokratike si subjekt i ligjit antimafia, në rast se regjistrohet procedimi penal, nuk do të regjistrohet në emrin e Fatmir Xhafajt, por regjistrohet si procedim, pra me një fraksion të caktuar dhe me një vepër penale në bazë të ligjit antimafia. Në bazë të gjitha hetimeve që do të kryejë më pas prokuroria posaçme kundër korrupcionit dhe krimit të organizuar, dhe nëse gjenden prova dhe fakte se zoti Xhafaj ka pasuri të cilat janë krijuar me burime të dyshimta dhe të pajustifikuara, atëherë mund të regjistrohet edhe emri i tij dhe SPAK mund të nisë edhe le të themi kërkesën për një caktim të masës sigurimit në drejtim të deputetit të Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj. Lidona, mund të ishte bërë ky depozitim në SPAK që në momentin kur u bë publike dosja Baballe, sepse duket si një hakmarrje politike e palëve, të paktën Saljani tha që kjo që po i ndodh është një hakmarrje direkte e Fatmir Xhafajt, ndërkohë që menjëherë pas arrestimit të tij depozitohet. Ka pasur hapësirë ose mundësi që Partia Demokratike, Demokratët, grupi parlamentar të bënte një paditë të tillë, të dorëzonte në SPAK menjëherë pas publikimit të dosjes? Shteti shqiptar ka ratifikuar ligjin antimafia dhe ka implementuar që prej vitit 2013. Pra që nga 2013 deri në 2019 kur është krijuar prokuroria e posaçme, ka pasur mundësi për të hetuar dhe nga ish prokuroria e krimeve të rënda. Po ashtu nga 2019 deri në 2024 kanë kaluar disa vite dhe do duhej që të paktën nëse Partia Demokratike ka pasur informacione apo siç bëri kallëzimin gjatë pretendon që do të depozitojë një padi për sa i përket zotit Xhafaj që është subjekti i ligjit antimafia, ka pasur gjithë këto vite kohë në dorë për të dorëzuar një kallëzim penal në mënyrë që pasuria e Fatmir Xhafajt të ishte hetuar që më herët nga ana e prokurorisë së posaçme kundër korrupcionit dhe krimit të organizuar, sepse Geron Xhafaj rezultoni dënuar jashtë vendit me 7 vite burgim sa i përket çështjes së trafikut të drogës, por gjithsesi vjen kjo lëvizje në këtë moment për shkak të përplasjeve të forta që tashmë dihet, ku nga ana e drejtësisë u vendos që Ervin Saljani të vuajë dënimin me një vit burgim për veprën penale të kallëzimit të rrem. E qartë, Lidona, faleminderit për të gjitha detajet që përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë.